Tash e disa kohë qendra e mjekësisë familjare numër 2 është e mbyllur, pasi aty do të nisin së shpejti punimet për ndërtim të qendrës së re të mjekësisë familjare. Si rjedhoi tashmë qytetarët që zakonisht e kanë frekuentuar atë qendër, po vizituohen në qendra tjera. Doktoresha Ganimete Bajrami ka treguar se për shkak që ende s'ka gripe sezonale, aktualisht nuk ka fluks të qytetarëve në për qendrat të mjekësisë familjare. Sa i përket fluksit të pacientave, mund të them se nuk kemi për momentin ashtu fluks të madh, shkoku që nuk kemi edhe ende grip sezonal, mund të them që nuk kemi, kështu që pacientat besoj që është bo një regionalizim i mirë i numrit të pacientave, është ndonë numri i punëtorve, një pjesë e punëtorve janë të sistemum në qendrën numër 1, do më thëmë të dispanzeri, dhe një pjesë tjetër është në qendrën numër 4, në rrugë të Gremës, janë të sistemum, do më thëmë është rrit numri i ordinancav, është rrit numri i stafit shëndetësor, kështu që unë e besoj që nuk do të ketë asë një sfit për pacientët, po një kësështë edhe për punëtor shëndetësor nuk do të ketë nga kisë. Doktoresha ka treguar se derisa të bëhet regionalizimi i qytetarëve që nënkupton se secili qytetar në bazë të zonës ku jeton, edhe do të ketë qendrën më të afërt për kontroll, pacientët do të pranohen në të gjitha qendrat pavarësisht nga vinë. Sa i përket vështërsive për në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, ndoshta në fillim do të jenë sfidë derisa të njoftojnë pacientat me vendin ku kanë për të shku për kontrol, do më thonë deri sa të bëhet regionalizimi. Mirë po, ne kemi përvendim që mujnë e parë, eventualisht mujnë dytë, të mirë, mos të kthejmë në pacientat, do më thonë të vizitohen këtu, po vinë në qendrën kryesore, atër të vizitohen deri sa të njoftohen. Do më thonë, është kjo toleranca një mujë, dy mujë, dhe shpresojmë që nuk do të ketë asnjë problem më të vogël për me pas diçka sfidë si me pacientin, si me punëtorin, deri sa të njofton në mënyrë të sakt. Ndërtimi qendrës së re të mjekësisë familjare nr. 2 në rrugën Remzi Hoxha në qytet është investim prej 1.7 milion eurosh.